Janë tha djem me qantën krah, si ti kanë me lotu I kja, me lot malje, me lot zimi, përveç qëjt po një sultimi, me I përcjell gjil pas kanë dar, po thajnë djem me mudha e mar, lutem la mos me mharu, bandu Allah edhe për mu. Oj Medine, mal të mal zemër më mbine, a kam imen o Allah, edhe unë qabër me pa. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد zemër më mbine, a kam imen o Allah, edhe unë qabër me pa. Si n'batje ter unë e rash, qabel s'pari kur e pash, si u besova si vetmi, e shikoje s'muj me ungi, ka gjillë bota besimtar, gjithëve shënë të bar, knojmë të bijen në njëza, ushton vendile bejkallah. Oj Medine, mal të mal zemër më mbine, a kam imen o Allah, edhe unë qabër me pa. Mal të mal zemër më mbine, a kam imen o Allah, edhe unë qabër me pa. Ti majdit gjatë edhe pak, të bajmë lutje në Arafat, o Allah ne jem të ngrat, mos të akte zot duar tha.
sti me unda, s'mujti zemra ball me ba, pikoj lotin nuj zemzemi, parasysh pomrin haremi. Oj Medine, mal të mal zemër më mbine, a kam imer o Allah, edhe herë qabën me pas. Jetzt sind wir. Der Kaffee, gell? Ja. Der deutsche Brot ist ein Kaffee. Und dann laufen. Salam alaikum Haji, si jaj mirë? Si po lën i kitu mre? Alhamdulillah, mashallah. Alhamdulillah, si po duket Medina? Mashallah. Ma mirë mos pas. A çështë qysh e ki para me mua apo pak ma mirë? Pak ma mirë. Pak ma mirë, shumë mirë. أضفيت على الحسن العبقى، فالورد تضوع واعتنقا. حسن يا رب لنا الخلقا، طهره فلا يحوي نزقا. أضفيت على الحسن العبقى، فالورد تضوع واعتنقا. حسن يا رب لنا الخلقا، طهره فلا يحوي نزقا. واجعله يقلد في صبر للهادي في حسن خلقا. حسن يا رب لنا الخلقا، فالعبد بأخلاق سبقا. أضفيت على الحسن العبقا، Keine Ahnung, 20, 22. Ja, schau mal den Mond. Schau, kurs hona. Hona, wa alaikum salam. Allahu akbar. Allah, über unseren Kopf. Haben wir noch nie gesehen, ne? Richtige Punkt ist. جنة خلد مقعده، في قربك أحمد ملتحقا. من كان له خلق حسن، سيكون الأقرب في الرفقاء. أضفيت على الحسن العبقا، فالورد تضوع واعتنقا. حسن يا رب لنا الخلقا، طهره فلا يحوي نزقا. كم أثنى الله على خلق في أحمد أصدق من صدقا. قد أدب ربي مرسله، هو أكرم من ربي خلقا. أضفيت على الحسن العبقا، فالورد تضوع واعتنقا. حسن يا رب لنا الخلقا، طهره فلا
po të marrëm këtë. Na kanë shtruar iftar, alhamdulillah rabbil alamin. Edhe pse s'kem agjëru, po Allah është për bleft të vazhdim. Që e ka shtruar iftar për to. Kush ka agjëruar, kush ka agjëruar, na ka qenë më para. Die Brüder haben hier uns Essen gebracht, Iftar, obwohl ja wir eigentlich auch nicht gefasst haben, aber die haben für alle hier Iftar aufgelegt. Möge Allah die belohnen mit Jannat al-Firdaus. Jos të shoq ati, që nuk po ta. Stropi kamera, stropi. Ty. Jo, vish po inqëzoj video, po gjo. Gönüllerde hasretin var, yürekler aşkınla çarpar. Sensiz dünya bizlere dar. Selam sana ey kutlu yar. With submission, faith and patience, you conveyed the noble message, brought us light through your guidance. Peace be upon you, my beloved. Ya Habibi, Ya Muhammad, Ya Nabi, salam alayka. Ya Rasul, salam alayka. Ya Habib, salam alayka. Salawatullah alayka. Ya Nabi, salam alayka. Ya Rasul, salam alayka. Ya Habib, salam alayka. Salawatullah alayka. तेरी मोहब्बत की महक से ये ज़मीन व आसमां आबाद है. रहमत की बरसात आती है दिलो जां या रसूल अल्लाह. अय्युहल मुख्तार फीना زادنا الحب حنينا. جئتنا بالخير دينا يا ختام المرسلين. يا حبيبي يا محمد يا نبي سلام عليك. يا رسول سلام عليك. يا حبيب سلام عليك. صلوات الله عليك. يا نبي سلام عليك. يا رسول سلام عليك. يا حبيب سلام عليك. صلوات الله عليك. يا نبي سلام عليك. يا رسول سلام عليك. يا حبيب سلام عليك. صلوات الله عليك. يا نبي سلام عليك. يا رسول سلام عليك. يا حبيب سلام عليك. صلوات الله عليك. يا نبي
حبيب سلام عليك صلوات الله عليك يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك. Ein Argument gegen mich. Hier hast du das gesehen. Das ist nicht nur, okay, du hast hier die Prophetenmoschee und so weiter und so fort. Aber in Deutschland das auch Moscheen. Geh zurück, mach deine Sunna-Gebete so mit wie du sie hier gebetet hast. Mach deine Nafila so mit wie du hier gemacht hast. Das ist das Einzige. Jeder muss mit sich selber abrechnen. Weil das ist alles für dich. Das ist alles für euch selbst. Alles dieser Strich unter der Rechnung. Wir sehen, wenn wir arbeiten, MashaAllah, wir rechnen alles. Wenn wir irgendwo Urlaub haben, wir rechnen alles auf Zeit genau. Und so ist das auch mit deinen Taten. Jeder muss mit sich selber abrechnen. Ja, dass du nur zurückgehst, nicht sagen, oh. 100 Kamele. 100 Kamele, weißt du, wie viele das ist? Und wir sagen 100 Mal Lamborghini. Und was hat er gemacht? Der ist nicht rausgegangen aus Mekka, weil er hat gesagt, wenn er jetzt rausgeht, die werden ihn finden auf dem Weg. Weil die hatten Pferde. Er war ohne Pferd. Warum? Weil er wollte die Spuren hinterlassen. Was hat er gemacht? Er hat sich Rahim, Alhamdulillahi Rabbil Alamin. وصلى الله وسلم وبارك على رسوله الكريم نبينا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ثم ما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Verehrte Geschwister, wir befinden uns hier im Bereich vom Berg Uhud. Hier vorne haben wir einmal Berg Uhud. Man sagt ungefähr, der ist 7 Kilometer lang und 1,5 bis 2 Kilometer breit. Und hier befinden wir uns an dem kleineren Berg, wo der Prophet a.s. in der Schlacht von Uhud ungefähr 40 Sahaba Ridwanullahi alayhim darauf platzierte, indem er eine Taktik entwickelt hat für den Dschihad, für den Krieg. Dass wenn die Mushrikun kommen, dass sie denken, die Muslime sind da drauf, aber angegriffen werden von diesem Berg aus. Das war eine Taktik vom Propheten a.s. Berg Uhud, es gibt viele Ahadithe, die über ihn sprechen. Der wurde positiv genannt und einige der Gelehrten, subhanallah, sie nannten ihn sogar ein Sahaba. Sie nannten ihn einen Gefährten aufgrund dessen, weil er in der Zeit des Propheten a.s. da war und er ist bis heute da, Karim. Er hat die Zeit mit durchlebt. Hier hat die Schlacht stattgefunden und dort steht der Berg, subhanallah. Jabal Uhud ist ein Berg, in dem der Prophet zu dem der Prophet a.s. sagte, er liebt uns und wir lieben ihn. Er liebt uns und wir lieben ihn. Und unter anderem gibt es eine authentische Überlieferung, die beschreibt, dass der Berg Uhud auch ein Berg von den Jibal in Jannah sind, von den Bergen in Jannah. Weitere Hadithe gibt es auch, in dem es heißt zum Beispiel, dass ein Höllenbewohner, dass ein Eckzahn von ihm so groß sein wird wie Jabal Uhud. Aufgrund dessen, weil je größer eine Sache in Jahannam, desto länger wird sie brennen. Und Allah subhanallah ist streng im Strafen. Genau, damals im Krieg, subhanallah, Ikhwa al-Akarim, als die Mushrikun, wie ich gesagt habe, gekommen sind, der Prophet a.s. hat die Schlacht hier stattfinden lassen. Und er hat hier ungefähr 40 Leute platziert. Und man hat zu ihnen gesagt, kommt nicht runter, bis die Muslime gesiegt haben, bis sie gerufen werden. Und es sah subhanallah damals so aus, dass die Muslime dass sie gewonnen haben. Die Muslime haben gewonnen. So sah das für wen aus? Für diejenigen, die da oben platziert waren. Die Muslime, die waren aber noch nicht fertig mit dem Dschihad. Da waren noch einige von den Mushrikun, von den großen Köpfen, die noch am Kämpfen waren, subhanallah. Was haben die gemacht? Niemand hat sie gerufen. Die haben gedacht, die Muslime sind am Gewinnen. Die haben gesagt, Khalas, wir sehen jetzt die ganzen Waffen auf dem Boden. Wir sehen die Dunya. Und was? Wir holen uns die Sachen, wir haben so oder so gewonnen. Der Prophet a.s. hat was zu ihnen gesagt? Steigt nicht runter, bis wir euch gerufen haben. Sie haben einmal nicht auf den Propheten a.s. gehört, das, was ich euch vorhin gesagt habe, und wir haben verloren. Und da muss man sich die Frage stellen, wie sieht das aus in unserem heutigen Leben? Wie oft treten wir mit Füßen die Aussage des Propheten a.s. Wie oft treten wir eine Aussage des Propheten a.s. mit Füßen? Wie oft hören wir nicht auf den Befehl von Allah Azza wa Jalla, wenn er sagt, ja ayyuhalladhina amanu, o dienen, die ihr glaubt. Ibn Mas'ud radiallahu anhu hat gesagt, wenn diese Ayah kommt, so spitze deine Ohren, ja Abdullah. Warum?
Weil das ist eine Ayah, die dich anspricht. Wir hören der Imam auf der Khutbah, er spricht uns an, er gibt uns die Ayat, aber uns interessiert das nicht. Einmal haben die Muslime nicht auf den Propheten gehört und der Sieg, der ist vollgangen. Und heute sehen wir das in vielen Aspekten in unserem Leben, dass die Muslime dass sie keine Gemeinschaft bilden und dass sie nicht auf den Propheten hören. Einige Sachen werden hier leider praktiziert, das seht ihr bei Jabal Uhud. Hier gibt es auch einige Schilder, die beschreiben, dass das Steinchen neben von Jabal Uhud und so weiter und so fort, dass das niemals etwas mit Barakat zu tun hat. Man sieht, es kommen hier Leute hin, die nehmen kleine Tütchen und so weiter und so fort, nehmen Sand mit oder schreiben auch auf Jabal Uhud deren Namen. Das hat alles nichts mit dem Islam zu tun. Das sind Sachen, die dich vom Islam entfernen. Und wir befinden uns in Medina, wir befinden uns in Mekka, wir sehen aber diese Leute, die machen das trotzdem. Das ist ein Argument gegen sie, dass sie sich in diesen heiligen Städten befinden und sie versuchen, Allah mit etwas nahe zu kommen, was ihm nicht gebührt. Das ist eine Sache, dass man aufpasst. Man kommt Allah Azzawajal mit den Sachen nahe, die er uns befohlen hat, und man kommt ihm nahe, indem wir das unterlassen, was er uns verboten hat. Und das ist das Wichtigste. Wie gesagt, diese Sachen sind nicht vom Islam. Das Schreiben von den Namen auf den Bergen und das Nehmen von dem Sand. Genau, das sind eigentlich die meisten Hadithe, die es gibt bezüglich Uhud und genau dem Krieg hier damals. Ja. Barakallahu fik. Jazakallahu khaira. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammedin sallallahu alaihi wasallam wa man wala. Hoxha Gzoni apo Muhamedi besoj që u ka tregu komplet historinë se çish ka ndodhur lufta e Uhudit. Unë vetëm një pasqyre shkurt se si duket Medinja edhe pjesa ku është zhvillu lufta e Uhudit. Pa sheni që të kodrën e madhe qëto. Medinja është shtri në mes të 4 kodrave. Medinja në mes ka pas krejt palma. Këta që po ishini kodrat e vogla, do të shpjegojmë inshallah që kjo kodra e madhe është kodra e Uhudit. Për afërsisht 8 km gat edhe 4 km gjërësia e sajna. Por kodrën e Uhudit ka folë shumë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ku ka desh me tregu vlerën e diçkafit. Pra që kjo kodra e vogël qëto është Jebel Rumat, kodra e shigjetarëve. Që kjo qëto është xhamia e pejgamberit alayhi salatu wasallam. Apo për ndryshe Medinja në kohën e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam ka qenë çikaq. Medinja në kohën e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam o ka çikaq e vogël. Që kjo kodra qëto është Jebel Sila, kodra Sila. Qëto është ndodh lufta e Hendekut, inshallah do të shkojmë. Qëto është ndodh lufta e Hendekut. Ndërsa Medinja nuk e ka pas vetëm një hymje nga kjo pjesa knena. Kjo ka hymja kryesore e Medinës. Hymja kryesore e Medinës. Kur nisën musliman, vendosen me pejgamberin alayhis salam. Pejgamberi alayhis salam bashkë me musliman, numri i tyre është 1000 prej sahabive. Afro në mangat. Numri i tyre është 1000. Cilët janë nisë dhe më thamë prej Medinës. Komandanti i tyre Muhamedi alayhis salatu wasalam. Ndërsa mushrek që janë nisë prej Mekës, numri i tyre ka qenë 3000. Ndërsa koka e mushrekëve ka qenë Ebu Sufjani. Besimtarët sahab bisedojnë se ku me u zhvillu lufta. Disa thënë zhvillohet lufta mrena në Medinë, disa kanë thonë jashtë Medinës. Kjo pjesa këne që na jemi që tash, apo jemi afër Uhudit, në atë kohë është një jashtë Medinës. Që shkime thonë Medinja çikaq, ajo jashtë Medinës. Pejgamberi alayhis salatu wasalam niset që kjo rrugë që ka nënvizu është rruga që është nisë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam me sahab. Në mes të rrugës të një shtëpie një sahabie të cili ka qenë i verbër, aty pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka fal namazin e drekës si këndisha të Shamit, edhe ati kanë veshje lekat e dira, që kanë veshje lekat e luftës edhe në pregadit për luft. Pasi që janë pregadit për luft, 300 munafika, në krye me Abdullah ibn Ubej ibn Seluli, 300 munafika, në krye me Abdullah ibn Ubej ibn Seluli, kthehen në Medinë, thënë me pretekstin që na I kimi lanë familjarët e tonë në Medinë dhe do shkëmiru.
300 munafika dhe pse I ka njoft pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, ata e lanë pejgamberin sallallahu alajhi wasallam dhe u kthënë në Medinë. Për këtë arsye është vizatu kjo shigjeta e zez për shkak kthimit të munafikave të cilët e lanë pejgamberin sallallahu alajhi wasallam vet. Pasane jetë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam me 700 prej sahabëve. Apo edhe fillon pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka kjo pjesa këni me ardh, ndërsa kjo pjesa kënina kanë qenë disa palma, që edhe na I shohim tash, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam kur kam rri këtu, e ka poshtrin që kam rri atje. Masani pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka hyrë përmes atyre palmave, edhe ka dalë përmas mushrikëve. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam çdo herë kur ka ndodhur ndaj luftë ka desh me pas kodrën përmas, që nëse ndodh humbja prej mushrikëve me shef me ik pejgamberi sallallahu alajhi wasallam me sahabë. Edhe kjo është kodra e shigjetarëve Xhebel Rumat që pejgamberi sallallahu alajhi wasallam I ka vendos 50 shigjetarë dhe ka thonë mos me zbrit prej kodrës për e thonën. Që të është zhvillu, do me thonë, është zhvillu lufta e Uhudit ka kjo pjesa kënina. Më thonë që kjo shkurtimisht në ato që ka kretë Hoxha Muhammed e ka shpjegu, një informat shkurt kër shkëm të hendeku e keni, që kjo kodra sila, ndërsa hendeku e shil prej qytuit, prej qyshit kësaj kodre, se hynja në Medinë o kanë veç në thonë, prej qyshit, që saj kodre terit e Uhudi. Më thonë në kanë pas mundësi me hinë në asë një pjesë, më thonë 5 kilometra nga. Inshallah, që kjo është shkurtimisht se I përket luftës së Uhudit, ato që e ka vazhdu Hoxha Muhammed, Allah salatu wa salamu ala Rasulillah Muhammedin sallallahu aleyhi wa sallam, o mënu ala. E falendërim Allah subhanahu wa taala, salavatit e dërgëm të dërguarit të Muhammedit sallallahu aleyhi wa sallam. Që kjo xhamia që po e sheni, thirret xhamia me dy kibla, për shkak historisë që e ka. Për ndryshe, që kemi shpjegu për ata xhamia të afër xhamisë pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, që s'jan kanë xhamia, masani janë marru xhamia, edhe këto nuk ka pas asnjë xhami. Edhe këto kanë rrafsh. Që të ka jetu fisi Beni Seleme. Ka jetu fisi Beni Seleme, e kanë thirr pejgamberin sallallahu alajhi wasallam me hangër drek. Më thonë, ka transmetime të ndryshme, pa në Petrekaj vetëm që transmetim. E kanë thirr me hangër drek pejgamberin sallallahu alajhi wasallam. Kibla e muslimanëve ka qenë parafërsisht 16 deri në 17 muaj ka Mesxhid al-Aqsa, ka xhamia Aqsa. Më thonë muslimanët ju falë drejtim të xhamisë Aqsa. Pasi që vjen pejgamberi sallallahu alajhi wasallam këto me hangër drek, pasi që të hajnë drek, fillojnë me fal namazin e drekës në drejtim të xhamisë Aqsa. Fillojnë me fal namazin e drekës në drejtim të xhamisë Aqsa. Zemra e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam gjithmonë nuk kanë që kibla të kthehet Kaçabja. Tjetë kibla e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam dhe muslimanëve Kaçabja. Aleikum selam wa rahmatullah. Masanena, ata I falin 2 rekate namaz ka Mesxhid al-Aqsa, edhe zbret ajeti Kur'anor në surën Al-Baqara. Ku thot Allah subhanahu wa taala qad nara taqalluba wajhika fi as-sama. Tatna po e shohim që ti pe ngrit fytyrën lart në qiell. Do thonë që pejgamberi sallallahu alajhi wasallam nuk kupton që gjithmonë ka pas dëshirë që kibla e muslimanëve të jetë Kaçabja. Qad nara taqalluba wajhika fi as-sama. Fawalli wajhaka qiblatan tardaha. Ana ta kthejmë tash kiblën që ti e don, që ti je I kënaqur me ta. Fawalli wajhaka shatr al-Masjid al-Haram. E kthani fytyrat e juve ka xhamia e shenjtë e cila është Kaçabja. Më thonë ata momente pejgamberi alayhis salatu wasalam kthehet me sahab Kaçabja dhe I fal 2 rekate namaz ka Kaçabja. Më thonë këtë xhami që kemi treguar edhe atje e ka ndërtu në prisi muslimanëve Omer ibn Abdulazizi 100 vjet pas vdekjes pejgamberit sallallahu alajhi wasallam e ka ndërtu këtë xhami dhe ka emërtu me emrin xhamia me 2 kibla sipas historisë që ka. Namazin këtë xhami nuk ka ndaj vlerë të veçantë që kemi shpjeguar për shkak me shkon xhami në Kuba, shpërblimi si kur një umre, këto nuk ka ndaj shpërblim të veçantë vetëm se normal me fal namazin. Këto e ka rrugë për shkak gjuhëmeve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Allah nderoft. Akumullah. Funksionon kjo xhami hala? Po, funksionon. Xhamati falen. Po, falen këto 5 vakte namaz ka banor këto që dalin falen këto. Po që kjo është pjesa e re që I kanë marrë qëta çadrat nuk ju kanë bo që marrën, ta që kanë marrë po.
Çdo të inshallah Bismillah wa salatu wa salamu ala Rasulillah Muhammedin sallallahu alaihi wasallam wa man wala. Në Medinën e Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, në kohën kur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka jetuar në Medinë, kanë qenë 7 bunara të ralla. 7 adhan, 7 bunara të ralla. Njëri prej 7 bunarave të ralla që kanë qenë në Medinë është edhe ky bunar. Ky bunar thirret Berogars. Për ndryshe o kanë bunari i sahabiut Saad ibn Khaythama. Saad ibn Khaythama ka jetu këto, te kjo shtëpia këto. Shtëpia e Saad ibn Khaythama është larg xhamisë Kuba 1 kilometër e gjys. 1500 metra, 1 kilometër e gjys. Po ishin minarët e xhamisë Kuba. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka ardhur shpesh herë ka vizitu Saad ibn Khaythama. Edhe ka pi ujë prej këtij bunarit sallallahu alaihi wasallam. Ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam hadha bi'run min abarul janna. Ka thënë ky bunar është prej bunarëve të xhennetit. Sharaba minhu an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Ka pi ujë prej këtij bunarit pejgamberi sallallahu alaihi wasallam edhe ka marrë avdes pejgamberi alaihi salatu wasallam. Masani hadithin të cilën transmeton Ibn Majah. Që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ja lën amanet Aliut radhiyallahu anhu para se të vdes. Që kur vdes pejgamberi sallallahu alaihi wasallam të marrin ujë prej këtij bunarit e ta pastrojnë trupin e pejgamberit alaihi salatu wasallam. Kështu të vepruan sahab pasi që ka vdek pejgamberi alaihi salatu wasallam. Tham që është berun min abarul janna, është bunar prej bunarëve të xhennetit, ama nuk e arrin gradën e ujit Zamzam, për shkak se uji Zamzam është diçka tjetër, kjo është diçka tjetër. Kjo është historia shkurtimisht e këtij bunari. E kemi mrena kur tim atë një xhami ku është fal edhe pejgamberi alayhis salatu wasallam, vazhdojmë inshallah. Diçka shkurtimisht, ha? Po dhe? Qashtu të një shkort, ma thjesht. Hoxha, konë gjithmonë qështu i madh? Po. Po, e ka nërnovu, normal, 1446 vite. Koxa da vjetë. Po. E ka nërnovu, po. Masi në orë na abeb shumë e si të fabe ma. Qëto kanë shtëpia e Saad ibn Khaythamas, për ndryshe masanina kam ndërtu xhami, qëto është veni ku është falë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ndërsa themelet e kësaj shtëpie apo xhamisë janë themelet e vjetra. Çta themelet poshtë zak për tokë që pesheni janë themelet e vjetra. Domthonë këta janë të vjetra asl. Ha, benal asl. Po, ndërsa kjo pjesa për mi nalt kjo muri është i ri. تشرح شيخ لنا تترجم؟ اي نعم نترجم ان شاء الله. حياكم الله. وعندنا الشيخ محمد هو افضل مترجم؟ مني، هو يترجم ان شاء الله. الله يحييك. ها؟ طيب الله يحييكم. انا بتكلم شوي أنا شوي شوي ان وأنت شاء الله تترجم. بس تقصر ان شاء الله. حياكم الله في بئر غرس. من سفينة بوناري غارس. بئر غرس هو احد الابار النبويه التاريخيه في المدينه المنوره. është një prej bunarëve të cilën ka histori në Medinën. عندما اقول نبويه لا اقصد انها كانت ملك للرسول عليه الصلاه والسلام، لكنها ابار ارتبطت بسيرته. Më thonë bunari që ka të bëjë me historinë e pejgamberit alayhis salam. طبعا البئر اخذ اسمه مما كان يحيط به من النخل الصغير وفسائل النخل تدعى غرس، فاخذ اسمه منها. Më thonë bunari që e kanë qitë pjesë të palmave edhe për këtë arsye ka marrë emrin bunari Gars. ورد الرسول عليه الصلاة والسلام على هذه البئر وشرب من مائها وتوضأ منها. Më thonë ka pi ujë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam prej këtij bunarit edhe ka marrë abdes. في إحدى وصايا لعلي رضي الله عنه قال صلى الله عليه وسلم: إذا مت فاغسلوني ب7 قرب من بئري بئر غرس. Hadithin që përmena në maherët, që e kalon amalet Aliut radhiyallahu anhu, që të pastrohet prej ujit e këtij bunarit.
بعد الرسول عليه الصلاة والسلام انقطعت أخبار هذا البئر عن كتب التاريخ لأكثر من 800 سنة. ما فهمت هذا، ممكن ترجم. بعد الرسول عليه الصلاة صلى الله عليه والسلام وسلم لم يذكر البئر في كتب التاريخ وانقطعت أخباره لأكثر من 800 سنة. يعني بعد 800 ايش؟ بعد 800 أنت تقولها وبعدين أنا أقولها. بعد 800 جاء رجل يدعى الخواجة حسين. طبعا ما se ka vdek pejgamberi sallallahu alaihi wasallam 800 vjet, domethënë nuk e kanë ditë për këtë bunar. ما se ka vdek. حتى جاء رجل يسمى الخواجة حسين. Hawaج? الخواجة. Hawaج. الخواجة حسين. Derisa ka ardhur njëri prej njerëzve që ka pasur emrin Hawaج. بحث عن البئر حتى وجده في منطقة تسمى العالية. E ka lyp bunarin derisa e ka gjetur në këtë vend. Mas vdekjes pejgamberi. Po, çast, 800 vjet. 800 vjet. 800 vjet. Po, çast. وجده على حالة يرثى لها. النخل حوله شاخ وعمر وأصبحت أوراقه تسقط على البئر. والمياه أصبحت خضراء ملونة. طيب domethënë kur e ka gjetë ka pa që kanë ra palmat përmi ta edhe është kanë ujë i trembulluar. فأخذته الغيرة على رسوله صلى الله عليه وسلم. كيف لهذه البئر التي ارتبطت بسيرته أن تترك على هذه الحال؟ يعني كيف أخذته الغيرة. ايش الغيرة؟ غيرة الجلس، قد جلس. يعني غسل او كيف؟ لا غيرة غار. غيرة. غيرة. طيب domethënë e ka lyp domethënë bunarat, në cilë bunara ka domethënë që i ka përmend pejgamberi alayhis salatu wasallam. فجاء وأعاد ترميم البئر. Edhe ka ardhur e ka pastru bunarin. وابتنى هذا المصلى. Edhe e ka ndërtu këtë xhami këtu. إذن هذا المصلى من القرن التاسع الهجري لا علاقة له بالرسول عليه الصلاة والسلام. Kjo është prej më thon prej qarnit التاسع الهجري. prej më thon سنة 800 للهجرة. mas 800, do më thon prej 800 vjetë, më thon mas 800 vjeçe në vitin e hijretit, më thon mas 800 vjeçe, ai e ka marrë këtë xhami, do më thon nuk ka të bëjë me pejgamberin alayhis salam. Jazakallahu في khair. عام 2019 أثناء عملية ترميم البئر من قبل الدولة السعودية اكتشفوا أساسات المصلى القديم وابتنوا مصلى حديث بنفس الحجارة وعلى نفس الطراز. في عام ايه؟ 2019. 2019. 2019 قبل 6 سنوات. do më thon vitin 2019 kanë do më thon e kanë rujt, e kanë marrë, kanë pastruar dhe kanë drejt këto. Po çast. هذا مختصر بسيط أعتذر عن الإطالة. Kjo është shkurtimisht çka kam pas më tregu për ta. Selman el Farisiu ka jetuar në Persinë e vjetër atje. Ka jetuar në familjen zjarpotiste. Çashtu kanë pas pasuni të madhe. Po Selman el Farisiu ka desh me lyp të vërtetën. Të vërtetën shpirtërore, se kjo. Pra, niset Selman el Farisiu dhe largohet prej atij vendi. Derisa i takon disa prej ftren, po mundona me shkurtu se historia është shumë e gjatë. E takon një preft, nuk e kupton të vërtetën përmes tij, vdes ai, shkon te tjetër preft. Masanina te tjetër preft. Masani një preft tjetër e të ban do pasuni, e masani e len atë pasuni që ata ja kanë dhonë për me i dhonë për dvarfun, a i merë për veti. Masit që të vdes ai Selman el Farisiu e tregon, masani e gjon një preft tjetër, derisa ai prifti ka qenë më ndryshe se sa këta tjerë priftrin. Ai thot, mas me e thot, nuk di që ka me pas naj preft drejt. Po që shpërmenet në Bibel atje, thot që ka me ardhur një profet me emrin Ahmed. Ai profet jeton në pjesën ku ka më shumë të palma. Në thonë Medina është njoft për palma. Edhe pas kësajna, Selman el Farisiu largohet prej vendit dhe shkon në një pjesë të Egjiptit. Atje punon shumë, derisa të ban shumë pare, edhe masani vinë karvani prej Medinës, prej këtij qytetit,
vinë edhe takon atje dhe kë thot, a dvijen me juve, ja paguaj rrugën me më çunë në atë pjesën ku ka më shumë ti palma. Ka për qëllim për Medinë. Edhe marrin ata, që ja paguën, edhe tëri se e bin këto. Në Medinë kanë jetu tre fise të jahudive. Fisi Beni Quraidha, Beni Qainuqa, edhe Beni Nadir. Mase e bin ata, karvani këto, e dorëzojnë rob të jahudia Beni Quraidha. E këto ka jetu një prej fisit të jahudive cili kanë qenë fisi Beni Quraidha. Edhe e dorëzojnë, ja marrin krejt pare që i ka fas, edhe e dorëzojnë rob. E dorëzojnë rob. Harrova me përmend që ai prifti i ka thonë për me njoft Muhammedin a.s. i ka disa cilësi. Prifti i ka thonë për me njoft Muhammedin a.s. i ka disa cilësi. Sadaka nuk e merë, hedijen e merë, edhe në mes dy shpatullave është vula e pejgamberisë. Më thonë këta fjallja ka thonë prifti. është vula e pejgamberisë. Pejgamberit a.s. Edhe masë të vjen Selman el Farisiu këto, e dorëzojnë rab. Po nan, rab do më thonë një robron, bosi marrë me din, që me punu do më thonë për shefin, sklav. Sklav, po nan më thonë, rektor, qashtë. Po nan për jahudien, edhe kur gjëheq, s'ka kur gjë, po nan për jahudien, s'di sa, më thonë është i robron. Pa i qëllimi ti ka qenë për me lypë vërtetin edhe me gjithë Muhammedin a.s. Masanina, alo pas e marrë pejgamberi s.a.s. Selman el Farisiu kon këto. Pasi që të flasin jahudit që ka marrë një njeri, një profet me emrin Ahmed, prej Mekës në Medinë, Selman el Farisiu ka qenë nalt në palëm, edhe ka këcy nalt prej palmës, ka thonë qka? Kush po vjen? Edhe nga thonë, hec mëre se ti së interesant të kush po vjen, hëp nalt atje. Edhe kjo ka fillu në djenat me edhe ka kuptu që po vjen Muhammedi a.s. Edhe masa nena, pasi që ka orë pejgamberi s.a.s. në Medinë, e ka kuptu kjo që ka drejt me punu një ditë për veti. Edhe ka punu një ditë për veti edhe i ka bo do pare, edhe ka ble diçka për me i dhonë pejgamberi s.a.s. hedije. Pasaj ka shku të pejgamberi a.s. i ka thonë qëta i ki sadaka. Nuk i ka marrë pejgamberi a.s. Masane i ka thonë i ki hedije, dhurat. E masane dhuratën e ka marrë dhe ka shpëndo shokëve dhe. Masane i tëri sa mundohet Selman el Farisiu me jashplu shpatullën, edhe kër jashpan shpatullën, e vrejnë vullën e pejgamberis që ka pas pejgamberi s.a.s. edhe e përqaf prej përmasit, Selman el Farisiu. I thatë kuje ja Rasulullah që me vitet tërat kam lypë. Edhe atë e pranan Islamin thotë ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ja tregon historinë pejgamberit sallallahu alajhi wasallam se çish ka jetu, ku ka jetu Selman el Farisiu, e tëri sa ka ardhur më thonë me taku pejgamberin alayhi salatu wasalam. Masanena e tregon që është rob edhe don me u liru prej robrisë Selman el Farisiu. Kjo jahudia ka lyp një pjesë prej dukatit, edhe me i mbledh 300 palma hurme pa dështu asnjë palmë heq. Qa me mbledh grunin, krejt me bi. Do më thonë krejt palmat me bi, pa dështu asnjë. 300 palma hurme. I ka zënë pejgamberi s.a.s. Pejgamberi s.a.s. thot pranohe. Masane me i mbledh që ta palmat e mdoja, me qitë poshtë, me bi komplet, po. Masani pejgamberi s.a.s. i thot pranohe. I thot pejgamberi s.a.s. sahabëve, shkoni qelni birat. Kur të qel birat, a ke pa me mbledh diçka, e qelin sahabë 300 bira për me mbledh. Vjen pejgamberi s.a.s. me dorën e tina. E mbledh 300 palma hurme, që thonë s'ka punu pejgamberi s.a.s. Çfarë interesi pa pejgamberi s.a.s. që punaj këto? I mbledh 300 palma hurme dhe si ka dështu asnjë pejgamberit alayhis salam. E masane i kanë të bu sahabët, prej pasunisë që ka lypë jahudia kanë dhonë edhe është liru Selman el Farisiu. Kjo është shkurtimisht historia e këtij sahabijut. Këta janë 300 palma hurme që i kam mbledh, më thonë,
pejgamberi sallallahu alaihi wasallam me dorën e tina. Sakrifica e këtij sahabijut të madh që e ka bë, më thonë sakrifica e Salman el-Farisiut që e ka bë me vite të tëra për me gjetë pejgamberin sallallahu alaihi wasallam edhe për me pranu këtë islam. Salman el-Farisi. Shkruan edhe aty Salman el-Farisi. Tamam. Allah i rujt. Se janë mirë. Mirë, alhamdulillah. Po kalonin në Medinë. Mashallah. Alhamdulillah. Ku kanë punë këtu? Kanë punë këtu të kjo në shtërin të palme. Palmet? Që u bën këtu? Çaj kanë punë. Çaj kanë një punë, ha? Kanë punë çaj të usit. Është për presim. Edhe këtu pas ka çaj të usit, ha? Çaj kemi të sheha. Alhamdulillah. Po, e. Normal. Ja. Po mirë jo po. Tash edhe çaj. Ja, mirë po. Na kemi hënë valla. Ku dhe që tash nuk pas në slimot hiç. Ai bë. Sigurisht ku që ka vogël. Po vallahi. Mohamed. Selam aleikum. Wa aleikum selam. Ai kon një pjesë në mënyrë e kon një pjesë. Mirë, alhamdulillah. Kalonin në Medinë. Mashallah. Alhamdulillah. Ku kanë punë këtu? Kanë punë këtu të kjo në shtërin të palme. Palmet? Po. Që u bën këtu? Çaj kanë punë. Çaj kanë një punë, ha? Kanë punë çaj të usit. Tash u vesh. Si kush komacion mollën e gzoni pa. We're here on this special day. Our hearts are full of pleasure. A day that brings the two of you close together. We're gathered here to celebrate a moment you'll always treasure. We ask Allah to make your love last forever. Let's raise our hands and make dua like the Prophet. لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. Fill your life with happiness and blessings and grant you kids to make your home filled with laughter. Let's raise our hands and make dua like the Prophet taught us, and with one voice let's all say Barakallahu lakuma wa baraka alaykuma wa jama'a baynakuma fi khair. Barakallahu lakuma wa baraka alaykuma wa jama'a baynakuma fi khair. Barakallah, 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 Barakallahu lakum wa lana, Barakallahu lakum wa lana. Allah barik lahuma,
الله أدم حبهما الله صل وسلم على رسول الله الله تب علينا الله ارضى عنا الله اهد خطانا على سنة نبينا. Let's raise our hands and make dua like the Prophet taught us, and with one voice let's all say بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما في خير. بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما في خير. بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما في خير. بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما في خير. Andainya kau rasa tak berupaya, hidup sendirian tiada pembela, segalanya suram bagai malam yang kelam, tiada bantuan, tiada tujuan. Janganlah berputus asa, kerana Allah bersamamu. Insyaallah, insyaallah, insyaallah ada jalannya. Insyaallah, insyaallah, insyaallah ada jalannya. Andainya dosamu berulang lagi, bagai tiada ruang untuk kembali. Jika keliru atas kesilapan lalu, membelenggu hati dan fikiranmu, janganlah berputus asa, kerana Allah bersamamu. Insyaallah, insyaallah, insyaallah ada jalannya. Insyaallah, insyaallah, insyaallah ada jalannya. Kembalilah kepada yang esa, yakin padanya, panjatkanlah doa. Ya Allah, pimpinlah daku dari tersasar, tunjukkan daku ke jalan yang benar, jalan yang benar, jalan yang benar, jalan yang benar. Insyaallah, insyaallah, insyaallah ada jalannya. Insyaallah, insyaallah, insyaallah ada jalannya. Insyaallah, insyaallah, insyaallah ada jalannya.
Look around yourself, can't you see this wonder spread in front of you? The clouds floating by, the sky so clear and blue, planets in their orbits, the moon and the sun, such perfect harmony. Let's start questioning ourselves. Isn't this proof enough for us? Or are we so blind to push it all aside? No, we just have to open our eyes, our hearts and minds. If we just look right, we'll see the signs. We can't keep hiding from the truth and let it take us by surprise. Protect us in the best way, guide us every single day, keep us close to you until the end of time. Look inside yourself, such perfect order, hiding in your cells, running in your veins. What about anger, love and pain, and all the things you're feeling? Can you touch them with your hand? So are they really there? Let's start questioning ourselves. Isn't this proof enough for us? Or are we so blind to push it all aside? No, we just have to open our eyes, our hearts and minds. If we just look right, we'll see the signs. We can't keep hiding from the truth and let it take us by surprise. Protect us in the best way, guide us every single day, keep us close to you until the end of time. When a baby's born, so helpless and weak, and you're watching it growing, so why deny what's in front of your eyes? The biggest miracle of life. We just have to open our eyes, our hearts and minds. If we just look right, we'll see the signs. We can't keep hiding from the truth and let it take us by surprise. Protect us in the best way, guide us every single day, keep us close to you until the end of time. Open your eyes, your heart and mind. If you just look right, you'll see the signs. We can't keep hiding from the truth and let it take us by surprise. Protect us in the best way, guide us every single day, keep us close to you until the end of time. You created everything, we belong to you. Yeah, Lord, we raise our hands. سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحانك ربي سبحانك سبحانك ما أعظم شانك سبحانك ربي سبحانك سبحانك ما أعظم شانك ندعوك ونرجو غفرانك ندعوك ونرجو غفرانك ربي
As I travel through the earth, I can't help but notice the symphony I hear all around, from the smallest grain of sand to the faraway planets, to a flower putting roots in the ground, every bird in the sky, every rock and every raindrop sings as it falls from the clouds, every ant, every plant, every breeze and all the seas. They all sing Subhanaka Rabbi Subhanak Subhanaka ma a'zama shanak Subhanaka Rabbi Subhanak Subhanaka ma a'zama shanak ندعوك ونرجو غفرانك ندعوك ونرجو غفرانك ربي. جل الله في كل كون الله ألمح نور الله وذكر ربي في دقات قلبي يهتف باسم الله. خلق الله صنع الله ما أبهى والأكوان تسبح باسم الله. جل الله في علاه يا رباه يا رحمن الله. سبحانك